Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi nga detyra gjyqtare në gjykatës së apelit në Korçë, Etleva Temu. Gjatë verifikimit u vërejtën probleme me pasurinë e deklaruar, ndërsa pati dyshime për konflikt interesi në gjykimin e disa çështjeve gjyqësore. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zonjës Etleva Temu. Komisionerët konstatuan se bashkëshorti i Temos në vitin 2009 u dhëtoi jashtë shtetit me një person që ishte në proces gjykimi nga gjyqtarja. Gjithashtu nga hetimet rezultoi se Temo shqyrtoi disa çështje të kompanisë ku kishte punuar bashkëshorti i saj. Gjyqtarja justifikoi këtë fakt me argumentin se bashkëshorti kishte punuar vetëm për një muaj e gjysmë në këtë firmë, ndërkohë që vendimi ishte dhënë kohë më vonë. Ndërsa për sa i përket pasurisë, gjyqtarja nuk mundi të justifikonte të ardhurat e një automjeti, i cili pretendohet se ishte shitur dyfish më shtrenjt se sa ishte vlerë. Gjyqtarja disponon edhe një apartament në Pogradec me vlerë 4.2 milion lek, si dhe ka marrë borxh 8.000 euro për studimet e djalit në Gjermani. Në total, ajo nuk justifikoi dot një pasuri prej 5.2 milion lek. Temo ka qenë pjesë e trupës gjykuese së bashku me Mimoza Margjekën, e cila ndodhet në arrest shtëpie pasi dyshohet se ka marrë 6.000 euro nga një i pandehur. Apeli i Korçës tashmë është jashtë funksionit për shkak se është vetëm me një gjyqtar.